Fillimisht zë teatri falenderoj për kohën që na dhatë për të rishikuar si tanë dhe për këtë intervistë të shkurtër, dhe ju kësha pytur në fillim të bisedes për procesin gjithësor, sot pasi që ju në fillim ishet muarët pjesë në këtë. Natërisht se ishte një teatr, po me porosi shumë të rrezikshme sot seansa gjithësore kundër Fadil Sulejmanit dhe Milen Fejziut. Unë nuk mund të ikë një konstatimi se me këtë proces, por edhe me të tjerët, vendoset një relacion shumë i rrezikshëm mes popullit të Maqedonisë dhe atij shqiptar, raporti i okupatorit dhe të okupuarit, për shkak se Fadil Sulejmani sot nuk i gjykohet, po i gjykohet një ide shqiptare, e ide nuk mund të gjykohen as nuk mund të burgosen, po në esencë manifestohet vullneti dikujt që të ushtrojë një dominim mbi dikë tjetër, dhe me thënë Maqedonisë mbi shqiptarët, për shkak se ky gjyq me gjuhën që përdorte, me simbolet që ishin aty, me mënyrën e instruktazheve që merreshin, tregonte se dëshirohet që gjykohet një ide shqiptare. Më pas manifestimi, praktikisht protesta e paralajmëruar, praktikisht njerëzit filluan të tubojnë që nga orët e heshme në mëngjesit, kështu që si kaloi kjo sipas mendimit tuaj, u realizua ajo krejt çka edhe e pat qëllimin edhe për çka u bë kjo organizim? Po, protesta kishte një mesazh, se Fadili nuk është vetëm, mbas Fadilit jemi të gjithë ne. Domethënë edhe ai që merr guximin të dënoj Fadilin të di se shpall në sens një kundërvënje, një luftë kundër popullit shqiptar të në Maqedoni. Edhe ai që i përgatit këto burgime, këto procese gjyqësore, me sigurit dhe të kalkuloj në të kabinetet mykura se Fadili nuk është vetëm, mbas ti është këtë subjekti politik shqiptar, mbas ti është populli shqiptar, mbas ti janë institucionet e ndryshme ndërkombëtare, kështu që mendoj se kësaj radhe nuk mund të kalë nga shletë, nuk mund të përvidhem para kamerave tuaje, para vëmendjes opinionit të mbrenshëm dhe ndërkombëtar, se këtu në esencë ndodh një gjykim shumë i ulët policar politik. Do të jarë, në opinion që arkullon një informat që në këtë gjykim pikërisht sot do të marrë pjesë edhe Gerta Renci, zotrin Gerta Renci. A ishte vërtet kjo ansh një dezinformat? Gerta Renci sot vjen në Maqedoni, mirë po ai nuk ishte në gjykim, po ai do të vjen që takohet me ne. Sot do të takohet me ne, edhe nesër do të vazhdojnë bisedimet lidhur me temat që kemi caktuar më parë. Edhe një pyetje që më tepër do ta shpreh në emër të opinionit. Thuhet se do të gjykohet zotri Fadil Sulejmani edhe nuk do të gjykohet. Praktikisht procesi do të përfundojë me lirimin e tij, edhe një anë tjetër që do të dënohet me burg deri në 5 vjet siç është edhe pas. Cili është mendimi juaj? Po zakonisht në sistemet ku nuk funksionon e drejta, funksionojnë variantat e tjera të vlerësimit të konjunkturave që e kanë uzurpuar pushtetin. Kjo konjunkturë që ka uzurpu pushtetin dhe manifeston vullnetin e vetë dhe që në përkam edhe drejtsinë edhe vlerat përgjithësi, dhe të vlerësej se a është oportunë të gjykohet apo nuk është oportunë të gjykohet. Nëse kundërvënja janë dhe të jetë organizuar, dhe me të gjithë subjektit politikë shqiptarë, që të krejmë një krizë parlamentare këtu dhe të krejmë situatat tjera të manifestimit të revoltës sonë, atëherë me siguri Fadil Sulejmani nuk mund të gjykohet as që ka element që të gjykohet ai. Por nëse ne nuk do të arrim që të organizohemi si duhet, ekzistojnë gjasa që ky pushtet që vlerëson a është oportune, a s'është oportune, a është funksionale, a është produktive apo s'është, atëherë do të shohim se forca jonë është e dobët dhe mund ta gjykojmë. Është interesant për televizionistët që të thuhet edhe kjo, pasi që praktikisht të gjithë subjektet politike marrë aty edhe lidhjen e gruas shqiptare në Maqedoni, u përcaktuan për këtë miting, proteste, për këtë revolt. Partia për Prosperitet Demokratik sot doli me një komunikat që mos pjesëmarrja e tyre në gjithë këtë u arsyetua se nuk kanë qenë të njoftuar. Sa ka të vërtetë këtë? Unë nuk dëshiroj të komentoj fare qëndrimet e tyre, për shkak se ata kanë drejt marrin qëndrim rreth
çdo fenomeni edhe kësa radha ata kanë drejt marën është drejt atyre natyrshme, mirë po ata kanë qenë të njoftuar për mes Partisë Demokratike Popullore se ne jemi të organizu mitingun ose jemi të majtë mbledhjet për çështje që dhe të pason. Dhe me thanë, unë atë informate kam dhe atë mund që thanë. Dhe tja apër për fund të kësaj, blitz bisedit dhe të asyu e kështë të shkurëtër, a ka diçka që të shironi të thoni e që eventualisht nuk ju pyta? Po, dëshiroj të theksoj se ne në këtë miting i dhamë disa mesajë. Mesajë pari ishte drejto qeverisë dhe ne thamë që ne nuk jemi përcaktur për një politikë paqësore nga friga, po për shkak se jemi të bindur për perspektivën tonë dhe potencialin tonë, ato nuk janë të shtershme, dhe askush nuk mund të na eliminoj nga kjo rrugë jonë. Nga ana tjetër, po ashtu i dham mesazh faktorit ndërkombëtar për politikën e prevencës që u dhesh, i tham që e prevencë nuk mund të mbështetet në standardet provinciale Macedonase, po duhet të mbështetet në standardet ndërkombëtare dhe në vlerat e tyre, dhe ata si mediator duhet të imponojnë këtë vlerë në të hapësire, për ne janë prezent. Po ashtu i dërgu mesazh popullit Macedonase, kjo qeveri e bën represionin mbi popullatën shqiptare, nevën të popullit Macedonas, nevën të intereseve të Macedonas, dhe se ne nuk kemi asgjë kundër djenjave, perspektivave, historisë të popullit Macedonas, dhe se ne këtu sot aktualisht e manifestohen protestat tonë kundër qeverisë dhe në konceptit të tyre. Po ashtu bëm një mesazh popullatës shqiptare që tjetë e bindur në perspektiva tonë, sa ato janë evidente në dita ditës për e cimë për para. Po ashtu kërku imunitet nga subjekti politikë shqiptarë në vazhdim dorën të gjithë shqiptarëve, për shkak se nuk mund të besojmë se dikush mund të jetë kundër kësaj, për shkak se këtu është perspektive shqiptare. Dhe në fund, dham një porosi nga urtia popullore, tham, mos e shpallni dike armik, po që se nuk jeni të bindur se mund të mundi, fadili nuk mund të mundi, për shkak se idet nuk mund të mundi, për shkak se me fadili është popullit shqiptarë. Dhe si arbër, unë ju dëshiroj me emër të redaksis dhe emër tim personal sukses në veprimet të juve politike të më të tjeshme dhe ju falemderoj për bisedën që e patët për të leshikuesit ta. Parëm e shumë.